Në Maqedoni, Lidhja Socialdemokrate dhe Bashkimi Demokratik për Integrim kanë harmonizuar propozimin mbi përdorimin e gjuhës shqipe që përbën kushtin kryesor të partive shqiptare për të hyrë në koalicionin e pritshëm qeveritar. Dokumenti nuk është bërë publik, njofton për më shumë nga Shkupi korrespondenti ynë Isak Ramadani. Zyrtar të Bashkimit Demokratik për Integrim bëjnë të ditur se propozimi i hartuar nga partitë shqiptare për përdorimin e gjuhës shqipe është harmonizuar me Lidhjen Socialdemokrate të Maqedonisë. Marrëveshja do t'i hapte rrugën formimit të koalicionit qeverisës, por zëdhënësi i BDI-s Bujar Osmani thotë se kanë mbetur ende çështje për t'u zgjidhur. Teksti i marrëveshjes për gjuhën nuk është bërë ende publik. Kryetari i Lidhjes Socialdemokrate Zoran Zaev u shpreh sot nga Sarajeva, ku ndodhet për vizitë, se ka siguruar në nënshkrimet e nevojshme për t'ia paraqitur presidentit në mënyrë që ky t'ia jap mandatin për formimin e qeverisë. Zoti Zaev theksoi se është arritur pëlqim për programet e partive dhe se tash mbetet të zhvillohen bisedimet për formimin e qeverisë. Këto u shoqëllasin. To avea sushtesinit e raboti, ostanova da sedne meso presidentit e në drugit e partii. Zoti Zaev vlerëson se brenda 10-15 ditësh Maqedonia do të ketë qeveri të re të drejtuar nga socialdemokratët. Mbetet të ulemi me kryetarët e partive të tjera lidhur me ndarjen e posteve qeveritare, tha ai. Bashkimi Demokratik për Integrim, pa të cilën nuk formohet dot qeveria, nuk jep hollësi se sa afër një marrëveshje përfundimtare ndodhen partitë. Ndërkaqish, kryeministri Nikola Gruevski, i cili nuk arriti të sigurojë dot numrin e duhur të deputetëve për të formuar qeverinë, akuzoi rivalin e tij Zaev duke thënë se ai dhe partia e tij po u ofrojnë gjithçka shqiptarëve, duke shtuar se VMRO-DPMN-ja do të dalë në mbrojtje të vendit dhe të interesave shtetërore e kombëtare maqedonase. Nëse arrihet marrëveshja përfundimtare, kjo do të jepte fund krizës dyvjeçare në Maqedoni të shkaktuar nga bërja publike e përgjimeve telefonike të zyrtarëve dhe politikanëve. Kanëve të lartë. Autoritetet kanë krijuar një prokurori të posaçme që pohetojnë raste të rreth përgjimeve. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.